pikërisht ajo sallë, një ditë më pas do të zgjidhte udhëheqjen e re të PPSH-s dhe do ta pranonte edhe emrin e ri të partisë. Ramiz Alia kishte përgatitur një skenar të detajuar që PPSH-ja të lëshonte sa më pak ose as pak pushtet edhe pas ndërrimit të sistemit. Të pas një propozim që të mbetet kështu siç është Partia e Punës së Shqipërisë. Ka patur një propozim tjetër që të jetë Partia e Punës e Reformuar e Shqipërisë. Ka patur propozim që të jetë Partia Socialiste e Shqipërisë. Me një makë të rëndë akord, hedhim fillimisht në votë propozimin që të ndryshohet emri i partisë sonë në Partisë Socialiste. Kush është dakord? Kundra? Abstenim? Miratohet. Partia quhet Partia Socialiste e Shqipërisë. Kryetari i Partisë Socialiste të Shqipërisë u zgjodh Fatos Nano.